është politizu për shembul vdekja e asoj gocës 7 vjeçare në Himar që na ka të rënditur të gjithve. Do thot, edhe vrasja e një fëmiu në plazhin e Bregdetit Shqiptar politizohet nga opozita në Shqipëri. Opozita në Shqipëri po mendon që e dobëson dhe do të arxoj Edi Ramën duke e përmendur çdo ditë dhe çdo natë Ballkanin e hapur. Gjo që qytetarët e Republikës Shqipërisë s'janë fare të interesuar për Ballkanin as të hapur dhe as të mbyllur. Qytetari Shqipërisë dhe i Kosovës nuk ka punë, nuk ka perspektivë. Ne kemi një inflacion të garantoj me jetë në Shqipëri dhe në Kosovë 60% dhe rrogat tona janë në një vend. Do thotë, në qoftë se unë i kam pas 1000 euro rrogë para 2 muajve, sot rroga ime vlen për gjysë më pak. Dhe ky është shqetësimi im si qytetar. Nuk është shqetësimi im Ballkani hapur e marrina tjera që prodhon çdo ditë opozita dhe pozita shqiptare si në Kosovë, si në Shqipëri. Kështu që kjo është brenga ime dhe brenga e këti diplomati që e tha jo ma largë se sot në mëngjes që ju do të balafaqoni me kërkesa të reja të Vučićit. Për mua është shqetësim shumë i madhë qështja e asociacionit të komunave serbe një etnike në Kosovë.